Punimet për rikonstruksionin e pishinës publike të Durrësit kanë përfunduar prej disa ditësh, dhe ajo tashmë është hapur. Për rikonstruksionin e saj u akordua një fond prej 10.8 milion lekësh. Pas ndërhyrjes në pishinë, e cila vitet e fundit ishte në gjendje alarmante për shkak të amortizimit, tashmë pishina ka krijuar kushtet e përshtatshme për notarët profesionist, por dhe ata amator. Gjergj Ngreci, trajner noti, jep nëpërmjet Adriane Televizion lajmin e mirë se pishina ka hapur dyert duke pritur fëmijët e parë. Sipas tij, fëmijët që duan të mësojnë notin janë të parët që kanë frekuentuar pishinën pas rikonstruksionit. Noti ofrohet sipas tij me disa orare në ditë. Pishina e Durrësit u hap, u bë 4 ditë që pishina është hapur edhe si shef edhe vetë ka një frekuentim të pranueshëm, mendojmë. Mas disa ditësh, më i thënë, mund të ketë më shumë pjesëmarrje për shtëpitë. Edhe kjo pishinë, e theksim dhe një, ka qëllimi kryesor është të mësojnë fëmijët notin, edhe për këtë arsye kemi bënë të re orari që me bë kurse noti. Ka në orën 19:10, 10:11 para dite, edhe mas dite 15:06. Njëkosisht bën dhe ekipi i Durrësit bën not, edhe njëkosisht dhe amatorët që janë dashamirës të notit, të vinë bëjnë not. Kjo është pishina vetme olimpike në vend, ku zhvillohet kampionati kombëtar i notit si dhe gara ndërkombëtare në këtë disiplinë sportive, tha Ngreci. Që bëjnë kurse noti, që pritet janë të përkushtu për fëmijë që kanë dëshirë shumë të mësojnë notin, edhe amator ka që vinë që bëjnë not. Kjo për më mirë është pishina, si që sheve dhe vetë, pishina me mirë Shqipëri, për mendimin tim. Edhe kushtet ka dhjetë, si banjo, si ujti, që kontrolojmë çdo gjë që është e perfekte. Pastaj në kohë që pishin notit, fëmijët i kanë bënë shkallë. Kush më ka të dëshirë që të vazhdojmë notit, kalon me ekipin e Durrësit. Personat që bënë me ekipin, i kanë kanë për kushtim tjetër. Fillimisht, pishin notin, të tënë pishin notin, pas e pishin notin, kush ka i ka dëshirë, kalon me ekipin e Durrësit. Kampionati kombëtar edhe në qershor të vitit tjetër, ku Pateuta do të kenë pjesëmarrës të huaj dhe tashmë do të kenë të gjitha kushtet për organizimin e saj. E hapur që në vitin 2015, pishina me emrin Taq Dafa është vendi ku stërviten shumë notarë të ekipit të Teutës, por dhe fëmijë që duan të mësojnë notin.